Deputetët e shumicës parlamentare mbrëm votuan besimin e qeverisë pasi këtë më parë e kërkoi vetë kryeministri Zoran Zaev. Iniciativa Zaevit erdhi pas shumë zërave nga opozita se ata kanë siguruar shumicë të re parlamentare. Ndërsa për të hequr të gjitha dilemat, Zaevi me mençuri iniciuoi votë besim dhe siguroi atë. Tani shumica parlamentare mund të flejë e qetë së paku deri në zgjedhjet lokale. Zaev në foltore dje tha se ai është kryeministri i parë që nga mëvetësimi i shtetit që ka kërkuar votë besim të qeverisë. Ai kërkoi nga deputetët të shprehen rreth asaj që opozita nisi të shpërndajë lajme se është siguruar shumicë tjetër parlamentare. E marë përgjegjësinë të përballemi dhe të spastrohemi, ta shohim në vepër atë shumicë të paralajmëruar parlamentare nga opozita. Ky është momenti të dëshmojmë para qytetarëve se sa ka të vërteta nga opozita, tha Zaev duke akuzuar opozitën për bllokime dhe obstruksione. Ekspertët politik lidhur me këtë çështje shprehen se edhe pse shumica parlamentare mbietoi në votë besim, kjo nuk do të thotë se duhet të reagohen sepse vendi nuk është i qetë nga ndodhitë e fundit, si dhe përplasjet e brendshme do të mund të ndikojnë në raportet ndërretnike. Analisti politik Erol Rizaov për Zhurnal shpreh se kryeministri Zaev me votë besimin e brendshëm i dëshmoi opozitës se nuk ka tjetër shumicë për momentin. Por kjo nuk do të thotë se në të ardhmen nuk mund të ndodhë që opozita të sigurojë shumicë. Andaj, sipas Rizaov, Zaev duhet në 90 ditët e ardhshme të veprojë në qetësi dhe me komoditet. Bëhet fjalë për operacion parlamentar politik klasik e cila tek ne rallë është prezente, por në botë është diçka normale. Ndodh që ose pushteti ose opozita në situata të ndryshme kur vlerësojnë se kanë mbështetje në opinion, të kërkojnë votë besim ose interpelancë. Kjo është rregulluar edhe me kushtetutë edhe me rregullore. Këtë radhë, këtë të drejtë kushtetuese e shfrytëzoi kryeministri t'i tregoi opinionit se nuk ka tjetër shumicë parlamentare. Ligji lejon që kur kryeministri të kërkoj votë besim të mos ketë debat parlamentar, ndërsa kur inicion opozita të ketë debat. Tani qeveria në 90 ditët e ardhshme duhet të jetë bashkuar dhe e qetë, por nëse opozita siguron shumicë tjetër, atëherë përsëri kanë të drejtë të ngritin interpelancë. Edhe analisti Selim Ibrahimi për Zhurnal potencoi se kjo mbijetesë e Zaevit është tepër e rënduar dhe se nuk i siguron një qeverisje të qetë dhe partive tjera të koalicionit. Qeveria e Zaevit mbijetoi me një shumicë të ngushtë të partive duke filluar nga BDI dhe BESA, dhe këtu padyshim roli i partive shqiptare ka qenë për të mbështetur Zaevin, duke lënë pas vetes ai bashkë me partitë shqiptare mjaft raste të pasqyrura gjyqësore. Në fakt, kjo mbijetesë është tepër e rënduar nga numrat që duhet të sigurojnë partitë në parlament dhe parimisht nuk i siguron një qeverisje të qetë Zaevit dhe partive tjera. Tani tutje Zaevit dhe Kasami do të punojnë apo do të bëjnë përpjekje me të gjitha metodat të gjuajnë deputet nga opozita në dobi të shumicës jo aq stabile për vitet në vazhdim. Sa i përket shumicës stabile në parlament, Rizaov më tej shton se asnjëherë në Maqedoni nuk do të ketë shumicë stabile, sepse nuk dihet nëse shumica absolute i sjell të mira demokracisë. Sfida e vërtetë sipas tij është të menaxhohet shteti me shumicë të ngushtë. Sa i përket shumicës stabile apo jo stabile në Maqedoni, asnjëherë nuk do të ketë shumicë stabile. Edhe po të ketë ndonjëra partie vetëm me 61 deputet e të formojë shumicë me 80 deputet, nuk e di askush çfarë është më keq për demokracinë. Nëse qeveria ka 80 deputet, atëherë shumë shpejt përforcohet dhe fiton një shpejt e regjim. Nëse ka 61-62 vërtet që është shumicë dobët, por sfida është që në këtë mënyrë të mund të menaxhosh me shtetin, sa më tepër pushtet, aq më tepër krime dhe më tepër korrupsion. Edhe Greski një kohë kërkonte 62 deputet, por pse? Vetëm të veproj pa pengesa dhe me komoditet. Se përket vëmëros opozitare, Selim Ibrahimi thot se pretendimet për shumicë parlamentare më të përduken si propagandë për zgjedhjet lokale. Ndërsa për opozitën shqiptare, Ibrahimi konsideron se ata kanë frikë nga dhuna e mundshme që mund të ushtrojë pushtetin ndaj çdo nisme të tyre. Ndërsa për vëmëron, duhet parë nëse me të vërtet kanë punuar në këtë shumicë apo është vetëm një nxitje kot opozitare e cila shkon në dobi të propagandës për zgjedhjet lokale. Për të shpallur zgjedhjet e reja, opozita maqedonase dhe shqiptare duhet të ndryshojnë veprimet e kjo vlen sidomos për atë shqiptare e cila vërehet se ka frikë nga dhuna e mundshme që mund t'i ushtrojë pushtetit Zaevit ndaj çdo nisme opozitare shqiptare. Andaj në proces afatmesëm, Maqedonia e Veriut do të vazhdojë të jetë vend jo i qetë dhe me të tronditje të mbrendshme politike që do të kenë ndikim në raportet ndërretnike. Ndryshe qeveria aktuale Zoran Zaev u zgjodh më 31 gusht të vitit 2020 pas zgjedhjeve të parakohshme parlamentare më 15 korrik. Votimi i brëmshëm ishte i pari për besim të qeverisë që nga formimi i saj. Tjetër iniciativë për votë besim nuk mund të ngritet për besim të qeverisë para se të kalojnë 90 ditë.
por pos nëse çështjen e besimit e ngriti një numër shumicë e deputetëve.